Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar bashkie në Tiranë, Halim Kosova, është takuar me banorët të njësisë numër 8 në kryeqytet përgjatë rrugës Rizat Serova dhe dëgjoi shqetësimet e jetës së tyre të përditshme. Kandidati demokrat u angazhua për ngritjen e një sistemi efikas që do të bëjë të mundur ndalimin e burokracive dhe abuzimeve. Qëllimi im është të ndërtoj sistem i cili do të jetë i favorshëm për të paraqitur këto mërzitje dhe këto sërbate që tim sot. Pavarësisht nga kontributi që do jap direkt kur del shtek, po më e rëndësishme për qytetin është sistemi që ndihmon qytetarët. Ky është koncepti. Halim Kosova hyri edhe në shtëpinë e një qytetari për të parë nga afër kushtet e tij e për të dëgjuar kërkesat. Hajde, me kont marr. Mise, po nuk desha me rrugë vezis. Jo, mund të vezis. Hajde, më vjen. Mise, ti je shkallës. Po nuk ta dham ne burrat votën, do ta japin këta, se ti i ke prit kalamojt ton. Matej, kandidati i Partisë Demokratike, mbylli ditën në një festë organizuar nga të rinjtë e degës nr. 5 të Partisë Demokratike në Tiranë.